se candidati i lëvizje socialiste. Ju sot po krijeni një fest të konfirmimi për dëshirinë e Elir Metës. Besoj shumë të leadershipi i Lëvizjes Socialiste për Integrim, besoj shumë të kryetari saj, Zoti Ilir Meta, e cili është një person dhe një figurë që ditë maj premtimet e dura. Është pika më e fortë që unë bashkëfasit nuk di dhe nuk kam mend gënje, po ditë maj dhe ditë maj gjitha premtimet që kam para qytetarëve të Kuksit. Për mua, Kuksit do të ketë një deputet të padiskutueshëm Lëvizjes Socialiste për Integrim. Unë sot shof tek ju një dinjitet të jashtëzakonshëm të rinisë kuksian. Kuksi nuk ka nevojë për premtime boshe. Kuksi nuk ka nevojë të ketë një kryetar bashkie kukull. Kuksi nuk ka nevojë të ketë një deputet kukull. Kuksi nuk ka nevojë të ketë persona që një herë 4 vjet e shohin Kuksin. Por Kuksi ka nevojë për zgjidhje problemeve të tyre. Unë do të mbështes çdo lloj lëvizje që mbështet qytetin e Kuksit. E vetmja lëvizje që mbështet qytetin e Kuksit, e vetmja lëvizje që mbështet shqiptarët, e vetmja lëvizje që ka një perspektivë evropiane është Lëvizja Socialiste për Integrim. Dhe jemi këtu për të sjellë më shumë shpresë dhe besim tek rinia dhe tek i gjithë komuniteti i Kuksit për një të ardhme më të mirë, për të ecur më shpejt në rrugën e punësimit dhe të mirëqenies për të gjitha familjet kuksiane. Për të krijuar kushte më të mira për arsimimin e fëmijëve të Kuksit dhe të rinjve të Kuksit, po sidomos për të luftuar varfërinë përmes nxitjes dhe programeve të punësimit. Besoj se alternativa jon është një alternativë që jep shpresë dhe që jep zgjidhje përmes programit për punësimin edhe për popullin e Kuksit, e sidomos për të rinjtë dhe të reja të Kuksit. Unë kam patur fatin të njoh si rallë ndonjë politikan tjetër që nuk është nga Kuksi, popullin e Kuksit. Dhe këtë fat e kam patur në një periudhë jashtëzakonisht të vështirë për Kuksin, Shqipërinë dhe shqiptarët e Kosovës dhe në bashkëpunim të ngushtë me gjithë qytetarët e Kuksit kemi arritur në dy javë jashtëzakonisht të vështira për të pritur me qindra e qindra mijëra vëllezër dhe motra kosovar. Ato ditë kam mësuar se nuk ka asnjë gjë të pamundur për të përballuar dhe për të fituar cilido që ka besim të ka ardhmja. Ne do punojmë gjithë së bashku pas 23 qershorit në mënyrë që Kuksi të ecë më shpejt në rrugën e progresit ekonomik dhe social, në rrugën e punësimit. Ne do të punojmë shumë ngushtë me kryetarin e bashkisë Kuksit dhe ne do ndihmojmë që ai të mbajë gjithë ato premtime, sepse edhe ne kemi mbështetur me gjithë zemër kur ai është zgjedhur për herë të dytë kryetar i bashkisë Kuksit. Shpresoj që nuk do të zgjojë jo vetëm qytetarët e Kuksit, po në veçanti Zotin Meta. Faleminderit. Thank you.